Të paktën 50 palestinezë vran nga sulmet izraelite në Beit Lahia, Khan Yunis dhe Maghazi, pranë Ministrisë Palestineze të Shëndetësisë. Ushtria izraelite tha se forcat e saj kryen një bastisje në Bregun Perëndimor duke synuar njerëz që dyshohet se kanë ndihmuar në financimin e grupit militant Hamas, ndërsa fushata e saj ushtarake për të eliminuar Hamasin në Gaza vazhdoi me sulma ajrore dhe operacione toksore në të gjithë zonën. Forcat izraelite kryen gjithashtu një sulm ajror në Jenin dhe trupa toksore qelluan mbi palestinezët në përgjigje të asaj që ushtria tha se njerëzit qellonin kundër trupave izraelite. Zyra e OKB-s për të drejtat e njeriut lëshoi një raport ku thuhet se situata e të drejtave të njeriut në Bregun Perëndimor është përkeqësuar me shpejtësi që nga sulmi i Hamasit në Izrael më 7 tetor. Raporti tha se shumica e vdekjeve ndodhin gjatë konfrontimeve dhe përleshjeve midis palestinezëve dhe trupave izraelite, duke përfshirë protestat, ndërsa trupat izraelite kryenin operacione në qytetet palestineze. Ushtarët izraelit të plagosur në ofensivën toksore të vendit në Gaza refuzuan një vizit nga kryeministri Benjamin Netanyahu në një spital në Jeruzalemin Perëndimor. Nga 18 luftëtar të plagosur, 15 kërkuan që ai të mos hynte në dhomën e tyre. Nga ana tjetër, operacioni i Izraelit për të gjetur dhe vrarë udhëheqësin e krahut armatosur të Hamasit, Mohamed El Deif, do të marrë një kohë të gjatë, tha një zëdhënës i ushtrisë izraelite.